Ndodhi që gjatë publicitetit në fakt, ndërkohë që ishim duke parë pamje foto të Isaleos që nga arkiva e 2010-s edhe deri më ditën e sotme ku edhe erdhi lajmi i mirë që tashmë familja Isaleos është bërë me shtëpi. Një bisedë që ne kemi patur edhe në Shqipëri Live, një thirrje e vazhdueshme që është bërë nga programi dhe në vazhdim dhe shumë persona të cilët përgjigjen, bëhen bashk, por sigurisht mbi të gjitha japin atë mesazhin që duhet të ndihmojmë, me aq sa kemi mundësinë dhe të jemi të vërtetë. Isaleo tashmë është 14 vjeç, nëse e mbani mend kur kemi bërë edhe bisedën, ai kërkonte që të bëj futbollist. I famshëm si Ronaldo. Si Ronaldo, i cili po gjithashtu gjendej një të përbashkët me të, vinte nga një familje e varfër, por që ja doli që të realizojë ëndrat e tij. Urojmë që të realizojë ëndrat pas hapi, siç shumë shqiptarë dhan mbështetjen e tyre për të bërë me shtëpi Isaleo dhe familja e tij. Ne kemi Ismail Ketën, përshëndetje, mirë se vjen. Mirë se vjen, Klajsi. Nuk mbetet për ta prezantuar sepse ju e njini shumë mirë, por në këtë rast të fundit ai është përpjekur që të bëhet bashkë, japi kontributin e tij, po dhe të mbledh miqet e dashamirës për të realizuar më në fund këtë mundësi. Edhe për Isaleon kemi dhe Mikel Marsin, kolegun ton gazetar në lidhje live. Përshëndetje, mirë se vjen. Ju përshëndes. Mikel, sigurisht që unë do doja që t'jepnim pak materialin e arkivës të përmbledhur për gjithë atë çfarë prezantuam edhe rikthehemi për të biseduar. ...14 vite më parë, një foshnje gjendet në një prej koshave të plerave të në zonën e ujë të ftohtë në Vlorë. Leonardi, ndërkohë që ishte duke bërë punën e tij të përditshme, duke mbledhur materialet e metalit, duke mbledhur kanaçet, gjen këtë foshnje dhe marrë një vendim si familje që të arrisin. Sot Isaleo është 14 vjeç. Është trajtuar disa herë në ekranin e Top Channel. Është një adoleshent me shumë ëndra, me shumë dëshira, me shumë shpresë për të ardhmen. Pikërisht një adoleshent që 14 vite më parë ishte një foshnjë që mund edhe të kishte humbur jetën nëse nuk do të ishte pikërisht Leonardi që ta gjente në ato momente, në ato sekonda. Megjithatë, ka qenë një histori që na ka prekur që të gjithëve. E ndjekim pak bashkë historinë e Isaleos. Po vijem në orikume me karos në adonë fëmis. Mbrite ka nëqe, edhe aty të shkolla me alinë së poshë që jelë avash avash, këj po qande, me këshim mulluar me lojë në kazan, edhe e mure së më shpi, e në zorëm të lepë zorë, se me ndoba këtë i kuj të shpi të marë. Nuk i dojë njëri, në betë të imi. A ishte i bokullë pare në kërtiza, e mare, laj, e shplaj, e rritë. Sot e kam 14 vjeç, po me alle kur i thonë. Me qëfar e keni ushqyer gjithë këto vite? Qumë është farmacie. Kam dhe në gjako nënë edhe nusja e këtit. E jëma, kemi dhe në gjako që kemi eritur. Te kam më të veçan dhe duam më shumë, se shfat keq. Më kërkoj vetëm që më të mirem për të gjithë neve, për gjithë familjen time, edhe mua. Shtëpia, baba e tim t'i le një pension, shindim. Cila është ëndra që ti kërkon me ngulë, me shumë dëshirë të realizohet? Të bëjmë futbollist në i famshëm. Si kush do të bësh kur të rritesh? Si Cristiano Ronaldo. Na ka telefonuar dhe do ta kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Dikur ka qenë vetë një fëmijë i braktisur, i rritur gjithashtu në fshatin Sos, sot është një përfaqësues i komunitetit jetimëve me një zë goxhat fort veçanërisht për kauzën e tyre. Është Alfred Muaremi me ne në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Alfred, përshëndetje, përshëndetje. Mirë se vjen në Shqipëri Live. Përshëndetje. Un komunikova me një nga deputetët të cilët është i qarkut Vlorë, me zotin Vullnet Sinaj. Zotin Vullnet u tregua jashtëzakonisht shumë i gatshëm dhe me njëherë e vizituam familjen, morëm të gjithë problematikën të cilën e shqetëson të familja, duke filluar që nga banesa cilë e ishte e pa legalizuar, dhe ne me njëherë gjatë muajt janarë do të merimi me procedurat për të bërë të mundur që kjo banesë tjetë e legalizuar, pa dhe përpiqemi me komunitetin biznesit, me bashkinë, që ose të bëjmë një shtëpi të re për familjen Xhemalaj dhe për familjen që ka bërësuar Isaleon, që e ka rritur atë. Isaleon, pa që e ka rritur atë. Ose do të përpiqemi që të gjejmë një ambient tjetër ku mund të jetoj dhe të ketë kushtet më të mira. Ismail, ndalemi pak bashkë një herë si fillim për që në momentin që të goditi historia e Isaleos, edhe momenti parë kur e këta kurë?
Së pari duhet të theksoj qartë që t'ju them drejtun, unë nuk doja që ky gest, kjo që ndodhi tani me Isaleon, nuk doja që të bëhet publike, pasi ishte më të vërtet një gjë krejt shpirtërore. Por për shumë arsye, si që dhe njerës mirë më thonë, Ismail, duhet që edhe njerës tjerë të kuptojnë që nuk është gjithë shka pasuria, makina e shtrejnë dhe ajo, por ti dhurosh dikuj një shpres ose një qëtim biko. Dhe kjo ishte ajo që pranova. Dhe sigurisht, miqve të mi që kanë ndihmuar për këtë, t'ju them që urdhëronin e mbarum. Kjo ishte ajo për cilën e bëra të njohur. Si u takova me rastin e Izaleos, t'ju them drejtën para një viti e gjys, ka para kohës, më falë, dy vite, më zgaboj, para kohës pandemisë, nuk di ku kisha fluturuar diku dhe isha për gati një javë diku larkë fëmijëve të mi, larkë familje. Dhe e pesi material. Dhe sa edhe të këshpia, kisha qunin tim të vogën dorë, më kisha mërë madhe për të shumë, dhe ndeza për asha diçka, dhe ndeza televizorin, dhe doli Lajmi Izaleos të Kora News, unë aty e kam suhe si Lajmë, dhe u preka jashtë masë për gestin heroik të kësaj familje, dhe më thonë që kanë gjetur këtë fëmijë dhe kanë rritë. Po, sepse historia është e jashtë zakonshme dhe ka bërë buj. Vendosa... Dhe duhet thënë që ka bërë gjiron e medias, natyrisht. Ne e kemi trajtuar dhe e kemi trajtuar në detaje dhe në gjërësisht si histori, por e kanë raportuar shumë media si histori këtë. Sepse është veçantë si histori, me të drejtën. Këtë pjesë e kam suar ditë kërë edhe në gazetarë ndryshëm dhe thonin, unë e kam trajtuar i pari, unë gjërë tjera, e mësova dhe këtë pjesë, por gjithëse si mund bërë më të vërtet shumë përshtype dhe vendosa, të familje janë herojnë. Së pari pyta vetë vetën, mund të bojë unë një diçka t'ilë? Unë nuk jam bëmirës, unë jam sportist, por mundohem nëse s'kam mundësi të bëjë mirë, që kur mos bëjë keqë, dhe të bëjë mirë sa të është mundur, por pyta vetë vetën, do të bëjë unë një diçka t'ilë, se një dëngohë kisha dhe djalin tim, kra, dhe të themë drejton, nuk mundat të japë vetë vetës një përgjigje të saktë që mund të bëje këtë gjë, apo jo. Po sot jemi tek fakti që doli me sukses. Dhe vendosa që kur të vinë Shqipëri, do shkoj, unë besoj në Zotë dhe në vlera njërzore, dhe që fa shikoj me sy dhe të gjë me vesh, dhe jo në parime tjera, dhe vendosa që kur të vinë Shqipëri, të shkoj të pakëtën. Të takosh. Ti takoj dhe të dhuroj diçka. Shkoj prej këta dhe gjova fjalet e përzemrat e saj nanës vjetër aty dhe të ati zotëris, zotit Gjemali, që fliste me shpirt dhe shikova kushtet, aty frynte erë, ishte më të vërtet kushte shumë të rëndomta, vendosa që të bëj një përpjekje dhe në këtë ndërtimin e kësaj shtëpije, që e bëm gjitha me vërten nga zero, e shkatruam komplet, nuk është vetëm kontributi im financiar, sepse unë nuk jam i pasër dhe këtë duhet të atheksoj, por në jemi pasër sepse falë sportit, punës me vlezit e minë sport, kam shumë miqë të mirë, cilët besojnë tek ne dhe për këtë në jemi pasër dhe falendroja ata të gjithë, cilët... Që u bën një grup i mirë mish edhe bashkëpunëtorësh që të realizojnë. Që kontribuan nga diaspora. E bukur. Gjithmonë diaspora nëse ka harruar asnjëherë, sidomos kur vjen për raste të tilla. Edhe kjo është lehtë. Megjithatë, Mikel, ndalimi pak bashk. Duhet ta themi që kur është prezantuar rasti i Izaleos, ka qenë një rast që ka goditur këdo. Megjithatë, sot vjen dhe raporton totalisht për një tjetër situatë, nëse do ta themi kështu, për situatën e tij. Në fakt ka që një biset mes mish kur unë kam dëgjuar për të situatën pasi një familje rome këtu e 13 vjetë shkuara, po thuaj se 13, një familje rome ka gjetur një fëmi në koshin e mbeturinave dhe e ka rritur, do më thënë, dhe është duke e trajtuar pasi në ato momente unë kur kam shkuar të banesa dhe
Banesa mund t'i thëmë, se në thëmqim se si shas Banesa ku jetonin në familja Gjemalaj, unë kam parë fëmijën i cili ishte shumë mirë me shëndet, e mbanin mirë me qumër, si thoshte edhe zonja shtëpisë pra Noqja, me qumër farmacie, ka qenë i trajtuar mirë si fëmi. Mua më ka intriguar si rast, pasi në vetë vete kjo histori ka pasur disa element që nga momenti gjedjes fëmijës i cili është gjedu në koshin e mbeturinave në zonën e ujtë ftohtë. Pra, diku në Lungomare, pasi në atë periudhë Lungomarja nuk ishte ndërtuar, momenti tjetër ishte mbajtja e këtij fëmije, pasi ishte pothuajse një vjeç e gjysmë në atë periudhë që unë kam gjetur dhe në momentin që Leonardi ka gjetur, ka qenë pothuajse motak disa ditësh fëmija. Dhe mua më ka intriguar si histori dhe mendova që ta trajtoj edhe si lajm. Dhe që atëre historia ka evoluar, disa leu a urit në ato kushtet të vështira ekonomike, por dhe qendresa në atë banesë, si që thashe, pa parishe pa mundu të gjithësë si Izaleu. Pra, ke qënë kurios në vazhdim që të kuptosh se si është Izaleu me kalimin e viteve, se sot është 15 vjeqë, që nga momenti i parë? Po, është 14 vjeç, po thuaj se po, unë jam më interesuar dhe i kam takuar shpeshherë, po thuaj se disë njërë në muaj, njërë në dy muaj, takoj edhe në rrugë dhe i bizedoja si është djali, si jeni, kisha marrëdhënie të mira. Faktikisht edhe e trajtova dhe para 2 vitesh në mënyrën tjetër, pasi Izaleua nga 2 vjeç që unë e kisha trajtuar para 12-13 vjetësh, ishe bërë 13 vjeç, 12 vjeç po thuajse. Edhe ajo çfarë dhe Izaleua kërkonte dhe vazhdonte të kërkonte çdo herë ishte ndërtesa e një banese, pra rregullimi i asaj banese në të cilën jetonin me familjen e tij. Edhe më në fund fal donatorëve dhe Ismail Ketës, familja u bë dhe u ndërtua dhe sot familja Gjemale e tonë së bashku me Izaleun në një banesë të re. Kjo është ajo që mua më ka intriguar, si me thënë, para këtu e para 13 vjetësh, ku Izaleua ishte pothuaj se motak ishte një vjeç. Shiko, e ndjekim bashkë pak edhe një material që gazetarja jonë Luciana ka patur mundësi ndoshta edhe për të marrë pak emocionet e gjithë kësaj familje, të cilët, si që e patë edhe ju në materialin që prezentuam pak më përpara. Gjyshja edhe gjakun e ka shitur për të rritur këtë. Izaleua. Shui që e shojmë pak bashkë. Izaleu dhe historia e tij e pabesueshme janë shumë të njohura për qytetin e Vlorës. Ne i bëm pjesë të programit në nëntor të vitit të kaluar, ku vetë djali u shpreh dhe kërkonte ndihmë për t'i ndërtuar një shtëpi. Ne kemi ardhur sot pas disa muajsh për ta takuar dhe për të parë se si është realizuar dëshira e tij më e madhe. Je gëzuar që e bëm shtëpi të re, Izaleu? Shumë. Me thënë drejtën se prisje fare. Shumë i lumtur. Sidomos për gjyshen time, që më rriti me mundimet e saja dhe do mundohen në mënyrë më të mirë t'ja shpërblej. Kur të thanë që ti do bëhesh me shtëpi të re, çfarë mendove? Si mund tjetë mendimi i parë që më rritë mendje? Jo. Çfarë ndërroje ti në momentin që mendoje të kisha një shtëpi të re? Gjithë të thjeshta, plaçkat e shtëpisë, mënyra. Çfarë ke për t'ju thënë gjithë atyre njerëzve që të kanë ndjekur, që të kanë ndihmuar, që kanë kontribuar që kjo shtëpi të ndërtohet? Ju falenderoj shumë, jam shumë i njohur za jush, falenderoj dhe programin Shqipëria Live që po transmeton intervistën. Një gëzuar? Po, shumë jam gëzuar. I falenderit atyre që më bën me shtëpi, sepse nuk kisha shtëpi. Që më binte jashtë, më binte brenda. Dhe këshu i kisha më thënë dhe Ismail Ketës. Ne kemi ardhur me 25 nëntor në familjen tuaj dhe gjendja ka qënë shumë e keqe dhe mbaj mend që ju nuk ishit shumë shpres. Si ndjeni tani që u realizua kjo dëshire djalit? Nuk kisha shpres, nuk e besoj jam. Po tani jam shumë e gëzuar. Jam shumë e gëzuar. Të rojnë ata që më bënë me shtëpi sepse nuk isha shtëpi dhe kur që jetoj jam. Pas publikimit në Shqipëria Live, ka pasur reagime, ka pasur njerëz të tjerë që kanë ardhur për t'ju takuar, për t'ju ndihmuar? Po, po, neve nga kanë ardhur, nga kanë ndihmuar. Çfarë ju kanë sjell? Nga kanë prur ushqime, nga kanë prur rroba, kanë nderoje emisionin Shqipëria Live, që më kanë ndihmuar.
Ne ndonjëherë bëjmë këtë misionin tonë dhe themi që mikrofoni, po ndonjëherë edhe kamera, futet në disa situata të vështira, në disa raporte që mund edhe të kritikohet ndonjëherë. Patjetër, por ne kemi për detyrë vetëm të ndërgjegjësojmë, të informojmë, të ndërgjegjësojmë, të bëjmë njerëzit të reagojnë. Edhe që kjo ky është misioni edhe i medias dhe i gazetarëve, po dhe i Shqipëria Live gjithashtu. Një djalë që sot nuk është, do të thënë, ka kaluar shumë situata të vështira, por do të bëhet sportist. Besoj ke folur me këtë. Po pra, ke patur mundësi të flasësh me të. Unë nuk e di që ai do të. Edhe që artikulon kaq mirë që është, po, e ka rritur. Ti është të bëj si Ronaldo, futbolist. Po. Futbolist. Por kur kam shkuar në fillim dhe kam takuar, përveç çfarë dhurova diçka ana e monedhës, dhurove dhe një palë Doreza. Doreza boksi. Doreza boksi, okay. Jo që të bëhet boksier, sepse unë nuk duhet në fakt që të bëhen dhe fëmijët e mi, dhe fëmijët e mi nuk duhet që të bëhen boksier, por të që të ushtrojnë pa tjetër, me një synim që ajtë bëhet i fort për jetën, për t'ja shpërblu aty në njerëzve që i shpëtuan jetën, aty në njerëzve fisnik, dhe i tregoj e ushtrimet. Më pëlqente që rinte tregonte një sejder, rinte i të kurur, ndryshe nga shumë fëmijë të vegjël që kur vjen në dikush ose një mundësi mundojnë. Pra nuk po përpiqet të ta shfrytëzonte këtë mundësi. Jo, po përveç asaj e shikoja edhe tek se tani unë humba flokët me sportin dhe i kuptoj njerëzit në çdo reagim sportiv. Kuptoj edhe tatmen atij deri diku dhe më pëlqente mënyra se si tregonte në lëvizit që i tregosha unë ai tregonte sejder, instinkt. Jo, vetëm instinkti sportiv, sepse nuk mund të bëhemi gjithë kampion, por arsyeja pse bënte atë ushtrim, cilin unë i tregoja, domethënë e bënte në shenjë respekti për mua dhe mundoi ta bënte mirë. Dhe unë kam besim dhe uroj që për të dhënë më të mirën. Sigurisht. Dhe ato karakteristikat që shikova aty dhe fjala fundi që unë i dhash ku i dorëzova Chelsea-n, i dorëzova jo kot Isaleos, për të treguar që bëju i fort një jetë dhe t'ju është përblesh edhe këtyre njerëzve që të rritur. Unë besoj sigurisht çdo fëmijë kërkon një shembull, kërkon një shtytje, kërkon një dorë për ta ti tregosh një derë ku është hapur dhe ku të ecë. Dhe besoj që me pak ndihmë ai fëmijë mund të bëhet dikush i të paktën një njeri i fort për jetën dhe për të shpërblyer aty në njerëzve. Edhe ashtu, jemi shumë të bindur, edhe nga mënyra se si ti e prezanton Izaleon, po edhe se si gjithë gazetarën ka patur mundësi të. Edhe kemi kërkuar, me thënë të drejtën, ndërsa bënim apel, unë kujtoj, kur bënim apel e fillimit në Shqipëria Live për Izaleon, me gjithse na duke pak e pamundur dhe në kuptimin ëndër goxha e madhe për çështja shtëpis, e kemi bërë apelin që nëse dikush do të japi një mundësi këtij djali që ta ushtrojë sportin, pra futbollin, këtë ëndrën e tij të madhe, le t'ia jap këtë mundësi. Ai mund të jetë vërtet një talent. Dhe nëse nuk mund të jetë, sporti është më të vërtet një shtytës shumë i fort për të qenë inkurajues më i fort për jetën. Mikel, nuk e di nëse kemi vazhdojmë ende ta kemi në lidhje. Po përmendja pak më përpara këtë misionin që kemi edhe ne gazetarët ndonjëherë, që duhet të raportojmë disa ngjarje, disa situata, po ndonjëherë të bëjmë edhe thirrje. Sa të bën të ndihesh mirë që në një farë forme ke qenë shtys në këtë histori? Në fakt, ndihemi shumë i lumtur, jo vetëm unë, po të gjithë nga pak që kemi kontribuar në bërjen me shtëpi të familjes Xhemale, që nga nëna Noqja, babai i Isaleos dhe Isaleua, i cili ishte dhe ai strumullari, si më thënë, i gjithë kësaj të mire që është bërë për familjen e tyre. Ndihemi më së lumtur, jo vetëm unë, po të gjithë gazetarët e Vlorës, por edhe dhe donator dhe Ismail Keda që ndodhet aty në studio, të cilët unë e përshëndes nga zemra për atë çfarë ata i dhuruan kësaj familje. Ndaj një pak dhe të këndra e Isaleos, do vazhdojnë ndoshta për t'i dhënë një lloj mbështetje të gjithashtu Isaleos për të realizuar këtë ëndrën e tij për futbollin? Në fakt, babai, se më kujtua një detaj, babai i Isaleos, Leonardi, në këtu e para 12 vite e gjysmë, të cilin unë kam intervistuar, duke pyetur nga e gjetë emrin Isaleo.
Se emri Isaleo është i rrallë edhe për ne, domethënë nuk kishte dëgjuar ndonjëherë dhe mua më bën përshtytje. Përshtypja është emër i vërtet apo po më gënjen? Jo, më tha, unë jam si muzikant sepse ai bi edhe klarinetës edhe këto veglave muzikore, edhe më tha është një muzikant nga Greqia i cili quhet Isaleo dhe unë dua djalin Isaleo ta bëj muzikant. Kjo ishte ëndra e babait para 12 viteve gjysmë 13, por aktualisht Isaleo ka ndryshuar duke parë sporte dhe mendon që të bëhet futbollist i talentuar si Ronaldo. Ndërkohë që ne do vazhdojmë ta ndihmojmë që dhe ai të jetë dhe të arrijë ato çfarë ëndron, pra të luajë futboll me ekipet zinxhir të qytetit të Vlorës, pra të flamurtarit. A është një lloj mundësie për të bërë edhe ndoshta një stërvitje dhe për t'i dhënë edhe një mbështetje të fundit Isaleos për sa i përket sportit? Po pra, do mundohemi që edhe premtoj që do ta çojmë madje kanë folur edhe me një nga trajnerët dhe ish futbollistin flamurtarit të Rapotao, që ta çoj atje dhe të madje ka edhe shumë afër gati 50 metra la shtëpisë fushën ku ata stërvitet. Edhe do flas me trajnerin që ta çoj dhe të stërvitet atje. Po zoti Leli, kur u njoh me këtë historinë, Mikel? Zoti Leli është njohur prej vitesh me këtë histori, por nuk ka pasur mundësi do të bëj as edhe një lloj, si me thënë, ndoshta ka ndihmuar në ato pjesë të ti, duke ndihmuar baban Leonardin, duke dhe një ndimes të vogër, por nuk ka pasur mundësi sepse duhej legalizuar banesat të cilën edhe ai ndihmoi në këtë moment duke çuar dhe lejen e legalizimit të kadastrit Vlorës. Po ka dhënë aq sa mundësi ka pasur, aq sa hapësirë ka pasur dhe Dritan Leli ka ndihmuar në familjen e Isaleos. Në çfarë kuptim e ka ndihmuar familjen e Isaleos? Po pra, e ka ndihmuar në kuptimin që e ka ndihmuar apo ka kryer funksionin e tij? Legalizimit. Jo, në kuptimin, pra, sigur që e ka ndihmuar, kur themi ka ndihmuar, Ismaili ka ndihmuar. Do të thonë të ndihmosh dhe të bësh punën dhe të bësh detyrën, bashkia bën punën. Do të thonë, jo e ka ndihmuar, pra ne po them, në legalizimin e dokumentacionit, në legalizimin e dokumentacionit. Po nëse çdo gjë është e rregullt edhe këtu ka bërë thjesht detyrën. Nëse nuk Mikel mos na e keq kupton, thjesht të vjen keq ndonjëherë që shohim, jo ta përfundoj pak, të lutem Mikel, të lutem. E kam shumë të rëndësishme ta përfundoj pak. Se po e mendoja gjatë gjithë kohës. Është shohim shpeshherë inaugurime apo momente kur jepet një lloj kontributi nga shqiptarët të Shqipërisë, të diasporës etj. etj. Dhe shohim drejtues institucionesh që shkojnë aty, qofshin kryetar bashkie, qofshin ministra, që me thënë të drejtën nuk kanë asnjë lloj kontributi, por marrin të gjitha meritat. Për show. Dhe kjo është e pa drejt. Nëse bëhet kështu është e pa drejt. Në shtëpinë e Isaleos e kanë ndërtuar shqiptarët që kanë të gjithë ata që kanë kontribuar bashkë me Ismailin. Lista mund të jetë e gjatë, unë nuk e di sa veta janë, sa njerëz janë, 100, 200, nuk e kam iden, por... Si kur të merrnin këta politikanët pak nga sedra Isaleos, që po thoni t'ju? Jo, sa për sqarim, këto janë më përtet, pjesë më madhe janë disa miqmi gjermanë, cilët kanë kontribuar... Gjermanë, jo shqiptarë. Gjermanë dhe shqiptarë, sigurisht miqmi gjermanë. Por, më shumë kanë qenë më të vërtet gjermanë, që kanë kontribuar për këtë njerëz, miqmi, doktorë, profesorë, njerëz njërë, që kanë më të vërtet kanë kontribuar. Përsa i përket pjesës politike, unë jam vetë shumë kritik ndaj politikanëve shqiptarë, cilët ecin me makina, luksoze, shtëpia, vila, nuk di çfarë dhe harrojnë që dikush aty mund gëzohet me një copë bukë gjatë ditës. Por kjo është histori tjetër, duhet të theksoj që zoti Leli, sepse unë kam provuar shpeshherë në Shqipëri, bashkë në vendlindjen time, aty ku kam lindur, kam dashur shpeshherë të ndihmoj me lindjen time, duke ju thënë edhe kryetarëve të bashkisë atje që, o njerëz, unë e di që është bërë modë që në Shqipëri luftohet për vota, dhe ju sugjeroj që vota më e kollajshme është t'i marrësh një prindi, jo duke i dhënë atij një jetë luksoze, lere pa bukët, por i jepi një rrugë fëmijës atij, mos e lër të ardhmë pra fëmijës, një të ardhmë. Mos e lër të merret duke pira shash, duke u zon rrugave, duke mbajt pistoleta, por lojë oje mërët me sportin dhe unë ju kam ofruar falas mundësi sportive, por kanë kërkuar për para të mbojnë qytetarë nderi, gjëra që unë cilat nuk më interesojnë për vendlinë time, dhe
Nuk ju ka pëlqyer edhe më kanë bërë. Tani Ismail se the pak më parë, më fal që po ndërpres, po the pak më parë nuk është puna ime të flas për politikën. Jo. Në fakt ti mund të drejtohem me ti. Unë mendoj që duhet ta bësh këtë gjë. Je personalitet i rëndësishëm në fushën e sportit, që ke dhënë edhe kontribute të goxha të mëdha edhe në fusha të tjera, apo ke ndihmuar. Kështu që e ke mundsinë dhe detyrimin për të folur për publikun, okay, për t'i thënë disa gjëra troç. Keni shumë të drejtë dhe kjo mbasen këtë pjesë duke heshtur gjithë në shqiptare, duke menduar asë e kam mik, asë e më ka respektuar, është Shqipëria këtu ku është sot, keni shumë drejt për këtë. Unë fatmirësisht që të kalojnë këtë, mua gjithë, për mua, personalisht, janë gjithë mirë dhe ju kam respekt borgë, nësa ndërsa flasë, si një shqiptare thjerë, si gjithë tjerët, kam kritika për fundë për ta. Dhe një është, përsa i përket raporteve të mija profesionale sportit, është një nga jo që përmenda, mbi gjitha kur mendoj që unë shkoj, du të bëj diçka, falas, nuk du as titull qytetar nderi, as që du të thjesht të ndihmoj njerëzit e mi, kur i plotësuar me veten, mundësi sa kam ndodhe edhe në momentin që ti i plotësuar me veten edhe të bravo. Okay, ajo. Sepse është shumë e rëndësishme kjo, po ndalemi tani tek pjesa e bukur dhe kjo nuk ishte për asnjë lloj personazhi konkret, vetëm për një personazh konkret. Kjo është për gjithë politikën. Se jam shumë i sigurt në Gjermani, duke qenë se ti ke jetuar në shumë vende të botës, po në Gjermani kryesisht, në Gjermani do ta kishin bërë institucionet, do kishin mbledhur ndoshta. Më ke kujtuar fiks një moment për cilin po mendoj shumë prej shumë ditë, shumë kohë. Unë po ndërtoj për momentin tani në një rrugë në Myni që është rruga më e njohur në Myni, Leopold Strasse, rruga më e shtrenjtë. Po ndërtoj një ambient sportiv që kushton shumë. Dhe asnjëherë nuk mund ta ndërtoja atë, dhe pse jam i huaj në Gjermani, dhe pjesa i huaj në Gjermani është më theksuar se sa në Itali apo në vende të tjera. Por mbi të gjitha aty. Unë arrita ndërtoj, mbaj atë në atë rrugë të vështirë, të madhe, të shtrenjtë, fal mbështetjes së gjermanëve, por edhe të pushtetit lokal të Myniut. Sepse sporti është ai që ndihmon në Myni për të arritur përpara dhe kush është rëndësishme tani, babai im, unë apo dhe ardhmja? Dhe unë e arrij atë ndërsa në Shqipëri mendon ai, o Ismaili nuk më mbështet mua për X politik, që unë nuk jam pjesë e politikës, për mua janë shqiptarët, unë nuk i shikoj asnjëherë nga partitë, por nga vlerat. Dhe pikrisht për këtë, duke i lënë të gjitha këto me një anë, ndoshta të theksoj që Zoti Leli, nga që unë kam kuptuar që në Shqipëri unë nuk mund të vi tani ti bje me grusha dikuj për të bërë shpinë e Isa Leos apo për të bërë atë ambientin sportiv në mbulqizën time ku kam lindër. Dhe sigurisht ku shikoj që ata më vënë gurë në rrugë, tani unë nuk mund t'i marë gurët e t'ja hedhë si për atyre, por sigurisht këthejmë brapë që them po, Zoti ju vraft. Dhe ndër këtë rast Zotit Leli, i kam shprehur vetëm dëshirën për cilën unë kam, shprehur respekt për mua dhe të them drejtën, dha dhe si urdhër njerëzve atyre të hipotekës, apo si quhen ato zyrat, nuk i di, dhe e kanë bërë në kore korte. Rekord. Pra ka përshpejtuar procedurat, ju kanë ndihmuar me këtë pjesë. Unë isha edhe shumë problem, duhej dhe t'ju thona, ne kemi një fondacion fëmijësh atje, vetëm fëmijësh duhet ta theksoj, dhe duhet ishën me rakun, duke di që si përën gjënët tu, jo korekte, me shpejtësi, dhe duhet isha dhe ma ta shumë korekt. Unë duhet të falënderoj për krajen, personalisht, unë nuk e njohë çfarë punë bën për qytetin e Vlorës, ndërsa për këtë projekt, duke ditë se si shkojnë gjërat në Shqipëri dhe se si veprohet këtu përsa i përket njerëzve të pushtetit, më duhet të falënderoj. Ne na vjen mirë mbi të gjitha, edhe që ja keni dalë me sukses, se patjetër që kjo është punë në grupe të gjithëve, institucioneve, medias, personazheve, organizatave, kujdo, nuk është vetëm e një individi. Mikel, ndoshta për ta mbyllur një fjalë të fundit, diçka që do ta ndash me publikun. Po, me dy fjalë. Dua të flas për thjeshtësinë e Ismailit. Në fakt atë ditë pardje kur erdhën dhe për të inauguruar dhe për të dhuruar çelësat e shtëpisë Isa Leos, un faktikisht po prisja kisha gati 15 minuta që po prisja te banesa e Isa Leos. Dhe mendoja që do vinte një skorse, shpeshherë kur ndodhin situata të tilla, vin foristrada, 3-4 foristrada për të bërë një gjë të tillë.
Ndërkohë që ajo thjeshtësia e Ismailit më bëri përshtypje me disa makina të thjeshta, me një makinë të thjeshtë, me dy persona dhe gjermani me vete. Dhe kjo më bëri shumë përshtypje. Pra dua të ta falenderoj pra nuk ishte show, nuk ishte tentativë për të dukur, thjesht për të bërë këtë gjë se kështu ja donte zemra. Absolutisht po. Unë një ngacmim të fundit për Mikelin, nëse është e mundur. Mikel, e di që jemi mbledhur sot për një lajm të bukur, edhe ky është vërtet moment shumë i interesant. Por një kuriozitet, duke qenë se ti e ke nxjerr historinë e Izaleos nga 2010-ta dhe sot jemi në 2022-shin, a ka padur në një moment që familja biologjike e ti të jetë bërë gjallë ose dikush të ketë tentuar të komunikojë me të? Se e kanë parë Izaleon në ekran, besoj. E ka parë miliona shqiptar. Absolutisht po. Pra po, kanë tentuar. Absolutisht po që e kanë parë dhe e din historinë. Dhe historinë, jo, absolutisht që e din historinë në Izaleos, po asë njëherë nuk është afruar e jema e ti biologjike, e cila mund të ndoshta në largë dhe mund të këtë parë, ndoshta është afruar dhe të banesa ose në shkollë kurven dhe Izaleua, por që ajo ti jetë afruar dhe ti ke thënë qofte dhe në nanoqës, gjushës tia, ose dhe Izaleus që unë jam mamaja juaj biologjike, jo. Edhe Izaleo është prerë disa herë që mua nuk më intereson më kush është mamaja ime. Unë kam nënën, kam edhe baban të cilën më kanë rritur, më kanë gjetur aty ku më kanë gjetur dhe më kanë rritur. E qartë. Nuk jam pra, nuk është fajtur asë një herë. Ne urojmë gjithë mirat për djalin natyrisht. Edhe urojmë këtë. Dhe të e diqka? Për këtë sparit, falenderoj për fjallet të Mikelin. Po, Mikelin, po, Mikelin. Po, dhe dëshë të them që Gjermani që ishë aty është presidenti i fundacionit që mbanë emrin tonë Keta for Kids, të më thonë Keta për fëmijat, dhe qërmanët janë, ajo është me titull doktor, profesor, shumë i lartë, New York, dhe sigurisht që së mundohë të ndryshe. Thjeshtësia është pjesë të tyre, do të thosh. Se kam, po falemderit Mikeli, dhe përsa i përket Izaleos dhe prindit, më kujtohet e kam pyetur a e donë shumë nanën, dhe më tha, e kujtoj, kërë kam parë për herët parë, si rinë të ave shumë, më tha, në kërë kam harë për sytë, këta dy kam shikuar, dhe këto janë prindit e mi, dhe do t'i du gjithmonë. Kjo shpreja tim kam preko shumë. Nuk e kuptova, ishte edhe një shpreja shumë e zgjuar, dhe e kam rritur në memorje. Nuk ka rëndësi në njëherë rëthanat, mosha, për dhe marrë mesajin e dur nga që dëlloj situatë. Se prindër është aji që të falë dashurin edhe të rritë me dashurin. Falimderit shumë Ismail që ishe me ne, falimderit shumë edhe Marcelit, edhe kujdoj që dha kontributin e ti në këtë situatë. Ne ndërko... Shkojmë në publicitet? Do shkojmë publicitet, pas pak do të ndalimi pak të një histori e një mjeke, e cila edhe përse është një situatë jo fort të zakonshme që ne mund të gjejmë apo mund të kemi dëgjuar shumë shpesh si rast, vjen për cilë dhe për të frymëzuar ndoshta edhe këdo që mund të jetë në punë një situatë të vështirë si ajo. Pas pak.